nderuar shikues të radio dhe televizionit të Mitrovicës. Sot do të debatojmë rreth institucionit të Avokatit të Popullit. Për të ditur më shumë rreth misionit të Avokatit të Popullit dhe detyrave të cilat i kryen Avokati i Popullit, unë kam të ftuar zëvendësen e Avokatit të Popullit, zonja Majlinda Sinani-Lulaj, si dhe këshilltarin e lartë juridik zyrja në Mitrovicë, zotri Arbër Berisha. Përshëndetje të nderuar dhe mirë se keni ardhur në studion tonë. Atëherë, do filloj me ju, zonja Majlinda. Cili është misioni i Avokatit të Popullit? Faleminderit edhe një herë për ftesën, edhe për mundësinë që të jemi edhe pranë këtij televizioni edhe qytetarëve të Mitrovicës edhe regionit të Mitrovicës dhe gjithandej ku dëgjohet edhe shihet ky televizion. Institucioni i Avokatit të Popullit është institucioni themeluar me kapitullin 12 të Kushtetutës, e cili ka për mision, ka për mandat mbrojtjen, mbikëqyrjen dhe promovimin e drejtave të njerëzit. Çka janë të drejtat e njerëzit? Janë gjithë ajo gamë e të drejtave, të cilat janë të garantuara me Kushtetutën e vendit dhe gjithashtu janë të mbrojtura me ligjet të cilat i miraton parlamenti i vendit. Gjithçka që punon dhe bën institucioni i Avokatit të Popullit në përfundimet e veta bën thirrje për të respektuar ligjit e të gjenden alternativat ligjore të cilat ofrojnë respektimin e këtyre garancive që kushtetuese, që ligjore që kanë të bëjnë me jetën e njerëzve në vend. Kushtetuta e vendit, përveç garancive të drejtë për drejta kushtetuese që i ofron në vetvete, gjithashtu përmban dhe një numër marrëveshjesh dhe instrumentesh ndërkombëtare, të cilat vendosin standardet më të larta të respektimit edhe mbrojtjes së drejtave të njerëzit, e të cilat në fakt marrin fuqi të drejtë për drejtë në raport me legjislacionin vendor atëherë kur eventualisht mund të ketë kundërshti. Në vetvete institucioni i Avokatit të Popullit është institucion i pavarur, nuk pranon ndikime as nga individ dhe as nga autoritetet të tjera dhe natyrisht që orientimi i punës së tij shkon andej ku është interesi më i miri i qytetarëve të vendit, i të drejtave të individëve dhe lirive në këtë vend. Atëherë, kush mund të ankohet tek Avokati i Popullit? Secili individ që mund ta konsiderojë se një autoritet publik i ka cenuar të drejtat e tij, mund të drejtohet në institucion e Avokatit të Popullit. Është pastaj punë e institucionit të verifikojë, të hetojë, të vërtetojë nëse me të vërtetë individit apo edhe një grupi njerëzish i janë cenuar të drejtat, janë shkelur të drejtat apo jo. Mëtej, ky komunikim prej pranimit të ankesës, komunikimit me institucionet, njoftimi që u bëhet palëve nga ana e institucionit lidhur me ankesën e pranuar dhe me zhvillimin e hetimeve, bëhet në vazhdimsi, deri aty ku ose gjejmë një alternativë apo zgjidhje për cenimin e të drejtës, përpiqemi gjithmonë që të rivendosim të drejtën e cenuar, sa herë që kjo është e mundur, sa herë gjendet mirëkuptimi i institucioneve, apo në rast të kundërt, në rast se shohim se nuk ka cenim të drejtash, atëherë palës, qytetarit, i jipen udhëzime të mëtutjeshme, qoftë këshill juridike për të vazhduar në ndonjë institucion tjetër nëse ka hapësirë të tillë, apo në anën tjetër i thuhet se nuk ka cenim të drejtash, por qytetari duhet të ndjek një rrugë të caktuar ligjore për të arritur qëllimin e tij. Natyrisht që kategoria njerëzve që drejtohen institucionin e Avokatit të Popullit kryesisht janë njerëz që nuk kanë një mbështetje mbase shumë të madhe, themi edhe financiare, meqense shërbimet që i ofron institucioni i Avokatit të Popullit janë shërbime që ofrohen falas. Në anën tjetër, ne kemi të shpërndara gjithandej Kosovës zyrat tona regionale, për cilat me siguri kolegu do t'japë më shumë detaje, dhe po përpiqemi edhe përmes ditëve të hapura të jemi sa më afër qytetarëve në mënyrë që të mbledhim gjithë ato ankesa eventuale që individët, qytetarët e këtij vendi mund të kenë ndaj autoriteteve publike. Tu duhet theksuar, domethënë po e theksoj edhe një herë që institucioni i Avokatit të Popullit trajton ankesat kundër autoriteteve dhe institucioneve publike, dhe jo ankesat që individët mund të kenë njërin ndaj tjetrit. Këtu nuk nënkupton që institucionet vazhdimisht mund të bëjnë një veprim për të cenuar të drejtën e dikujt, autoritetet mund të cenojnë apo mund të shkelin drejtat e njerëzit edhe duke mos vepruar atëherë kur ato janë të mandatuara dhe kanë përgjegjësi qoftë ligjore, qoftë kushtetuese për veprim.
Po, ju si institucioni filloni hetimet edhe pa ndonjë ankesë individuale? Po, bëtë shumë mirë që e përmend edhe këtë çështje. Ana e pranimit të ankesave, kjo me të vërtetë është pjesa më e madhe e energjisë e institucionit, shkon në këto ankesat individuale apo grupore që mund të drejtohen në institucion. Por në anën tjetër, institucioni në vazhdimsi përcjell të gjendjen e drejtave të njerëzit në vend, dhe aty ku vërejmë ne se ka shkelje, qoftë sistematike, qoftë vërejtje në sistem, dhe që e shohim se një problem po vazhdon të përsëritet dhe nuk po gjen zgjidhje nga sistemi, qoftë shkelje të cilat mund të mos vi pala direkt të ankuar, por ne i shohim përmes mediave ose ngritën shqetësime nga shoqëria civile apo edhe nga ndonjë historie eventuale apo ndoshta edhe rastësi, e shohim dikun, rastisim të jemi me një ngjarje, ne jemi të mandatuar të fillojmë hetime edhe mbi bazën e detyrës zyrtare apo ex officio siç ne ju referohemi këtyre lloj hetimeve, domethënë me vet iniciativë. Veç mas viteve të fundit ne kemi pasur raporte të tilla dhe reagime të tilla në numër në rritje. Kryesisht këto janë raste që përmbyllen me raporte të cilat ju drejtohen u adresohen autoriteteve përgjegjëse, përmbajnë rekomandime të cilat më pastaj i përcjellim brenda një periudhe të caktuar nëse institucionet janë në gjendje të ofrojnë alternativat ligjore që ne i kërkojmë apo i rekomandojmë kundrejt këtyre autoriteteve. Në kuptim të gjithmonë rivendosjes së drejtës së shkelur apo edhe gjetjes qoftë të zgjidhjeve ligjore, qoftë në amandamentimit apo ndryshimit të ligjeve e kështu me radhë. Po, cilat ankesa nuk shërtohen nga avokati i popullit? Unë e përmenda fillimisht që domethënë ankesat që mund të jenë ndërmjet dy fqinjve të azëm, mund të kenë një telash probor, për pronë, mund të bëj njëri fëmijët e njërit fqinj zhurmë e tjetrit ankohet për zhurmën, ose po i marrë raste konkrete të përditshme që mund të ketë bazë për ankesë, këto nuk janë raste të cilat ne i trajtojmë. Por nëse njëri fqi është ankuar në polici, po supozojmë, për zhurmën që po shkaktohet, apo për rrugën ku është pamundsuar lëvizja, ose ndaj është ankuar te policia, por policia nuk ka vepruar, atëherë ankesa mund të drejtohet kundrejt autoritetit, po supozojmë policon në këtë rast, ose ka kërkuar zgjidhje të azëm nga komuna, nga kuvendi komunal, nga kryetari i komunës, adresa mund të drejtohet kundër autoritetit komunal. Këto pastaj, ky lloj ankesave kundrejt mosveprimit apo veprimit të gabueshëm, po themi, sa herë konsiderohet i tillë nga qytetarët, to mund të drejtohen pastaj te institucioni avokatit të popullit dhe bëhen objekt hetimi prej anës sonë. Atëherë, cilës natyri takojnë më shumë ankesat nga qytetarët? Po besoj Arbëri mund të vazhdoj këtë pjesë, me qenë se është njeri edhe që jeton këtu, edhe punon në zyrë regionale, dhe që pak a shumë ballafaqohet drejt për drejt me ankesat që qytetarët të drejtojnë. Për pyetjen, unë fillimisht po flas nivel të Kosovës, se cilat ankesa më shumë pranohen në zyrën e institucionit të avokatit publik. Siç dihet, institucioni avokatit publik funksionon me zyrën qendrore në Prishtinë dhe zyra tjera rajonale që në përgjithë regionin e Kosovës, dhe dy në zyre që i ka në Graçanicë dhe në pjesën veriore të Kosovës. Natyra ankesave është e ndryshme, duke filluar nga gjitha institucionet qendrore dhe institucionet lokale. Normal që disa vite prin numri i ankesave kundër gjyqësorit, kryesisht për zvarritje të procedurës penale ose procedurës civile. Kur thojmë për ankesat kundër gjyqësorit, nuk kuptohen gjitha organet e judikaturës, edhe gjykatat edhe prokurorit. Këtu kemi ankesa më shumë prej qytetarëve, pastaj vazhdojnë ankesat kundër institucioneve tjera publike, siç janë ministritë dhe komunat, policia e Kosovës, institucionet lokale, siç janë komunat, qendra për punë sociale, dhe gjitha kështu me radhë. Në bazë disa statistikave që ne i posedojmë si institucion, në bazën e të dhënave të institucionit të avokatit publik, do me thonë si të drejta që më shumë të janë shkelur, është e drejta për gjykim të drejtat të paanshëm, që ndërlidhet me nenin 6 të Konventës për drejtat e njerëzit, për të drejtën për gjykim të drejtat të paanshëm, pa vonesa, do me thonë. Pastaj është mbrojtja shëndetësore dhe sociale, këto lidhen me problemet sociale që i kanë qytetarët e Kosovës, kryesisht me realizimin e ndihmeve sociale, realizimin e pensioneve, çështjet shëndetësore në për institucione të ndryshme shëndetësore,
E drejta për mjete juridike është një drejtë që vazhdon të shkilet dhe qasja e qytetarëve në shfrytëzimin e mjete juridike, domethënë ankesave, kërkesave dhe parashtresave të ndryshme. Ankesa nga drejta e punës edhe ushtrimit profesionit, kryesisht nga punëtorët edhe në sektorin publik, po edhe në sektorin privat. Ankesa nga mbrojtja e pronës dhe shfrytëzimi i pronës në gjithë regionin e Kosovës, ndoshta me efekt veçantë edhe në Mitrovicë për shkak se qytetarët e Kosovës e kanë të kufizuar shfrytëzimin e pronës në pjesën veriore për shkak të natyrës politike e cila ekziston. Duke filluar pastaj me të drejtat e fëmijëve, barazia para ligjit, e drejta për arsimin, drejta në qasje publike, të drejtat e familjes, dignitetin e njeriut e kështu me radhë. Pra, ju e përfaqësoni më shumë zyrën në Mitrovicë. Çka mund na thuani rreth zyrës në Mitrovicë? Si funksionon kjo zyre? Para se të vazhdoj Arbër, vetëm një sqarim. T'ju themi se edhe zyret regionale janë pjesë e integrume e zyrës qendrore në Prishtinë. Nuk janë pjesë e ndarë. Gjitha ankesat që pranohen edhe në zyrën regionale në Mitrovicë, po edhe në përzyra tjera, janë ankesat që Arbëri mundet edhe ta drejtoj Matej ose ta shtjelloj Matej, mblidhen që të gjitha në një databazë të vetme edhe bëhen ankesa të përgjithshme të Institucionit të Avokatit të Popullit. Në këtë drejtim, mbase është e nevojshëm ky sqarim, sepse na ndodh shpesh herë që palët mbase vinë prej regioneve në Prishtinë, sikur ju duket se atje është një zyre kryesore dhe sikur atje po gjejnë mbase në fakt nuk është të gjejnë zgjidhje më shpejt në Prishtinë ankesat që drejtohen atje. Ato trajtohen krejtësisht barabart, pa marrë parasysh për cilit region vinë, është thjesht çështje kohe dhe çështja fatesh kohore ligjore që ne pastaj përfillim brenda institucionit për trajtu ankesat që i mbledhim. Falë Arbër, po e poshtë ndërhyrjen të nevojshme sepse shpesh herë konsiderohet sikur jemi të ndarë, kështu po jo jemi një zyreve. Por me u ndërlidh me pyetjen tonë, zyra e Institucionit të Avokatit të Popullit funksionon në dy zyre të ndara, pjesën veriore në të Mitrovicës si në zyre e saj dhe në zyrën këtu në sheshin e Mitrovicës në ndërtesën e administratës pensionale të Kosovës në katën e tretë në zyrët 11 dhe 12. Faktikisht kemi qenë në një ndërtesë tjetër, tash këto janë të zyre të reja, që ka gëzon fakti me daljen në këto zyre të reja se kemi një rritje të numrit të ankesave në këtë objekt për arsye se në objektin e njëjtë funksionon edhe administrata pensionale edhe qendra për punë sociale, inspektorati i punës dhe zyra për ndihmë juridike, e ashtu po ndërlidhen ankesat dhe qytetarët më lehtë pe kanë qasin edhe gjitjet e zyreve nga Institucioni i Avokatit të Popullit. Në zyre punojnë dy këshilltar ligjor, domethënë unë edhe një koleg tjetër. Zyra është e hapur çdo ditë punë prej orës 8 deri në orën 4 dhe çdo ditë pranohen ankesa nga qytetarët e Kosovës. Përveç që pranojmë ankesa nga qytetarët e Kosovës çdo ditë, ne në nivel rajonal organizojmë ditë të hapura në regionin e Mitrovicës, në qytetin e Mitrovicës, në Mitrovicë, në Voshtreth dhe në Skenderaj. Këto ditë të hapura udhëhiqen nga zëvendësit e Avokatit të Popullit dhe nga këshilltarët ligjor që janë në kuadër të zyrës në Mitrovicë. Domethënë, siç e përmendi edhe Majlinda, kjo është rridhje e zyrtarëve, e Institucionit të Avokatit të Popullit, po dhe zyrtarëve në terren bëhet me një qëllim që të jemi sa më afër qytetarëve dhe të pranojmë sa më shumë ankesa në mënyrë që të realizohet e drejta e qytetarëve. Po. Më falë, Elsa, se unë sikur mbeta borç edhe paraprakisht kur folëm për natyrën e ankesave që nuk mund të trajtohen në institucion. Kemi shumë raste kur palët azam janë duke shfrytzuar mjetet juridike, qoftë në po themi gjykata ose brenda institucioneve se kanë shterur mjetet juridike dhe drejtohen në Institucionin e Avokatit të Popullit si mbase dera ku ata e shohin si më të besueshme ose ku mund të gjejnë një zgjidhje. Në fakt, edhe në këto raste ku nuk shterën mjetet juridike brenda institucioneve, ne nuk mund të vazhdojmë hetimin e ankesave të tyre përderisa procesi i ankimimit nuk shteret brenda autoritetit ku eventualisht supozohet se ka ndodhur cënimi apo shkelja. Në anën tjetër, duhet sqaruar edhe një detaj tjetër. Shpeshherë krijohet përshtypja kur përmendim gjyqësorin ose sistemin e drejtësisë sikur se me të vërtetë ne pranojmë numrin më të madh të ankesave kundër gjyqësorit. Ne po duhet theksuar këtu se mandati i Institucionit të Avokatit të Popullit në respektim të pavarësisë së sistemit të drejtësisë gjyqësorit nuk trajton meritën e vendimeve të gjyqësorit. Domethënë ne nuk komentojmë ose nuk lëshojmë në rastet kur dikush është i pakënaqur me vendimet e gjyqësorit. Vendimet e gjyqësorit janë të padiskutueshme dhe të pakomentueshme edhe nga ana jonë, mirë po çka mund drejtohet tek ne në raport me sistemin e drejtësisë janë rastet e zvarritjeve të procedurave.
kemi shumë raste, kemi pasur para një kohë një raport i cili, jo një raport, ka pasur në 10 raporte që flasin për zvarritje procedurash dhe në një përllogaritje që ne kemi bërë të kohës, afateve kohore të zgjidhjes së këtyre rasteve, del se nëse nxirret mesatarja diku 7-8 vjetësh mesatarja një rasti në gjykata që vazhdon të sillet shpeshherë për fat të keq, vazhdon të sillet në mënyrë ciklike pa marrë një vendim meritor. Mirë po sërish, ne nuk ngatrohemi në meritën e rastit, në mënyrën se si gjykata vendos për rastet, mirë po çka mund të bëjmë është të tërheqim vëmendjen e gjyqësorit sistemit drejtësisë në kuptimin e zvarritjes së procedurave si një e drejtë pa kontestueshme qytetarëve në kuptimin që të kenë një gjykim të drejtë në kohë të arsyeshme. Atëherë, cilat janë sfidat që ballafaqoheni ju më shumë si institucioni i Avokatit të Popullit? Ka pasur një kohë kur institucioni i Avokatit të Popullit, kjo jo shumë larg kohë më përpara, domethënë para ndoshta 3-4 vjeç mëtej, kur ne kemi qenë me të vërtetë një situatë goxha të vështirë edhe sa i përket ambienteve në të cilat ne kemi punuar. Kemi pasur sfidë me objektin, kemi pasur sfidë me mundësinë, pastaj në mungesë objektit me mundësinë për të rekrutuar njerëz, dhe se këndemi një mbi ngarkesë të stafit, ne nuk kemi një staf shumë të madh të punonjësve, ne gjithsej jemi rreth 60 vetë, përfshirë zyrat regionale, 8 zyrat regionale që diku janë 2 dhe diku një këshilltar ligjor. Mirë po fatmirësisht para 3-4 vjet, 3 vjeç, po bëhen 3 vjet, që kur institucioni në Prishtinë është vendosur në zyra në hapësira të reja, në qendër të qytetit, duke qenë më i qasshëm edhe më i dukshëm për njerëzit që duan të drejtojnë ankesat. Në anën tjetër, një sfidë e vazhdueshme që mbetet për avokatin e popullit është zbatimi i rekomandimeve që ne i drejtojmë kundrejt autoriteteve publike. Duhet theksu që institucioni i Avokatit të Popullit nuk është institucion ekzekutiv. Nuk ka fuqi ekzekutive. Mandati maksimal, le të themi, i tij është drejtimi i këtyre rekomandimeve kundrejt autoriteteve publike dhe natyrisht obligimi jo vetëm ligjor, por edhe kushtetues i autoriteteve që të përgjigjen kërkesave të institucionit të Avokatit të Popullit. Sa ndodh kjo, këtu pastaj fillon ajo pjesa sfiduese edhe për institucionin edhe për autoritetet, sepse institucione të tilla, siç është institucioni i Avokatit të Popullit, e që quhen institucione nacionale drejtave të njerëzit, janë një lloj matësi, një lloj indikatori matës i nivelit të pjekurisë së demokracisë në shtete gjithandej ku këto institucione funksionojnë. Indikator pastaj për të matur këtë pjekuri të institucioneve, të autoriteteve publike dhe të respektimit drejtave të njerëzit nga këto autoritete që mbajnë fuqinë e pushtetit dhe kanë mundësinë që të cenojnë drejtat e njerëzit, janë pikërisht rekomandime që ky institucion i drejton te këto autoritete. Ka një ngritje të lehtë të përqindjes rekomandimeve që po zbatohen, mirë po ne mendojmë se kjo përqindje do duhet të ishte në nivel shumë më të lartë. Në fakt tashmë është kusht për autoritetet, edhe në kuptimin e përfitimit të projekteve të ndryshme, qoftë nga Bashkimi Evropian, qoftë nga Komisioni Evropian, e nga mekanizma të tjerë, që të matet, domethënë besueshmëria këtyre autoriteteve dhe puna e tyre edhe kundrejt respektimit të rekomandimeve të Avokatit të Popullit. Nuk janë shumë rekomandime që të themi se institucionet ose autoritetet nuk kanë mundësi ti respektojnë. Mirë po çka duhet është fillimisht një komunikim më serioz i vetë autoriteteve, një trajtim i këtyre raporteve dhe rekomandimeve brenda vetë autoriteteve dhe pastaj përgjigja pozitive kundrejt zgjidhjes së shkeljeve që eventualisht autoritetet i kanë bërë dhe janë identifikuar në raportet ose letër opinionet që ne mund t'i dërgojmë. Si keni raportet me institucionet dhe sa jeni të kënaqur me punën e tyre, pra po flasim për institucionet e drejtësisë? Jo vetëm me institucionet e drejtësisë, se unë përmenda me institucionet e drejtësisë, marrëdhënia është pak më specifike për shkak të pavarësisë së sistemit të drejtësisë, por në përgjithësi autoritetet publike janë të gjitha, përfshi autoritet nivelin qendror, përfshi nivelin komunal, agjencitë varëse të tyre. Ne si institucion realisht i raportojmë vetëm parlamentit
të Republikës Kosovës. I vetmi mbikëqyrës, le të themi, ose kontrollues ose monitorues institucionit edhe punës avokatit popullit është parlamenti, por në anën tjetër, bazuar në një paragraf të veçantë të kushtetutës, institucionet publike në vend janë të detyruara, nuk po flasim për vullnet, mirë po flasim për detyrim kushtetues të autoriteteve që të përgjigjet kërkesave të institucionit të avokatit të popullit. Gjatë procesit të hetimeve, përfaqësuesit e institucionit të avokatit të popullit kanë të drejtë të hyjnë në secilin institucion publik pa paralajmërim dhe pa ndonjë pengesë. Kjo është një detaj që nganjëherë na ndodh e hasim të harruar tek zyrtarët me të cilët kontaktojmë. Brenda institucionit të avokatit të popullit gjithashtu e kemi edhe një mekanizëm të veçantë specifik i cili monitoron vendet e ndalimit, përfshi stacionet policore, qendrat e ndalimit, spitalet, shtëpitë e shëndetit mendor, azilet e plegjve, që gjithashtu pa paralajmërim ka të drejtë të bëj vizita, të monitoroj, të kontrolloj dhe të raportoj mbi gjetjet që i bën. Ne nuk mund të themi se nuk kemi raporte të mira. Raportet shpeshherë din të jenë kolegiale, din të jenë zyrtare mjaftueshëm korrekt, sa për të siguruar informacionet, nuk na ndodh shpeshherë që të kemi, le të themi, përplasje për autorizimin apo për mandatin që ne kemi, por sërish po e theksoj, mbetet sfidë çështja e zbatimit të kërkesave që ne kemi kundrejt shkeljeve të ndodhur. Autoritetet do duhej të rishikonin të gjeturat që i bën institucioni avokatit popullit në raste specifike ku ne drejtojmë raporte, sepse jo në të gjitha rastet ne bëjmë raporte edhe nxjerrim rekomandime, sepse ndodh që nganjëherë rastet zgjidhen gjatë procesit hetimor. Mjafton një komunikim ose i dyti komunikim edhe rasti të gjejë zgjidhje atëherë kur vullneti brenda institucioneve ekziston, kur pjekuria ekziston dhe kur autoritetet vetë ndalin, reflektojnë mbi veprimet apo mosveprimet dhe gjejnë alternativën ligjore të gjetjes së zgjidhjeve, qoftë për individin, qoftë kuptimin e problemeve sistematike që mund të kenë brenda institucionit. Po në përgjithësi raportet nuk janë të këqija, thjesht se duhet më tepër vullnet edhe dëshirë edhe thjesht respektimi i ligjit. Numri i ankesave apo problemeve të qytetarëve po shkon dukshëm në rritje apo ka eliminime? E para, jo gjithmonë numri ose statistikat janë tregues i një, po themi, realitetit të saktë. Ato janë një matës, janë një tregues, numri sillet përapërsisht tek 2000 ankesa në përgjithësi në gjithë vendin, prej tyre pastaj jo të gjitha hetohen. Mirë po mos harroni se në rastet që ne kemi trajtuar apo hetuar edhe në raportet ex officio që kemi nxjerr, ne kemi disa raste në të cilat mund të jetë nxjerr një raport, por numri i personave që mund të jenë afektuar apo prekur nga e drejta e cila është trajtuar mund të jetë jo thjesht me qindra, po me mijëra. Dhe në këtë kuptim shtrihet pastaj ajo, le të themi, fuqia e punës që ka bërë institucioni apo ajo ana pozitive e punës së tij. Edhe këto raste ex officio që i përmendëm janë pikërisht raste të tilla. Ju dini rastin me faturimin e energjisë elektrike që shpenzohet në veri me anën tjetër në të qytetarëve të vendit. Një raport që bukur shumë pati bërbuj, ose rastet që lidhen me aspektin e pensioneve, ose rastet të tilla, do me thonë, ku afektimi i këtyre raporteve nuk bie thjesht mbi një individ, por bie mbi një masë më të gjerë të njerëzve. Në këtë kuptim, është jashtëzakonisht e rëndësishme të identifikohen probleme të tilla sistematike dhe pastaj të, si thuhet, me një hap të bëhet zgjidhje apo të gjendet zgjidhje për probleme që mund të shfaqen për çdo ditë e që në vend se energjia të shpërndahet në shumë pjesë të vogla, grumbullohet me një veprim, gjendet zgjidhja apo alternativa për një numër më të madh të njerëzve. Arritëm tek fundi i këtij emisioni, diçka që mund të shtoni për fund, ndonjë kontakt që mund t'ju gjejnë qytetarët juve si institucion? Ndoshta Arbër fillimisht kontaktet e Mitrovicës, mbase mund të jenë të rëndësishme këtu, që ta përmbyll pastaj me një. Pasi jem në regionin e Mitrovicës, siç e thash edhe më herët, zyrja e avokatit popullit gjendet në qendër të qytetit, ndërtesa e ambasadës pensionale, domthonë në rrugën afër Mzhitia, në shesh gjithsesi.
Numri kontaktues është numri zyrtar 028 530 138 dhe numri falas që funksionon 24 orë në kuadër të zyrës qendrore që është 0801 555 dhe funksionon 24 orë dhe pranon ankesa nga qytetarët e Kosovës. Përndryshe, siç e thash edhe më herët, zyra Avokatit Popullit është hapur edhe i ftojnë qytetarët e Mitrovicës të paraqitet me ankesat e tyre dhe për të marrë këshilla ose sugjerime se si të veprojnë në rastet e shkeljes të drejtat të njerëzit. Dhe për te kësaj, fare në fund, një inkurajim qytetarëve që ta dinë, të jenë sigurt se dyert e institucionit të Avokatit të Popullit janë të hapura në vazhdimsi për të mirëpritur ankesat eventuale të qytetarëve të vendit, pa marrë parasysh ku ato ndodhin. Kundrejt autoriteteve publike, Institucioni Avokatit Popullit dhe stafi i tij janë të obliguar në konfidencialitet, në panshmëri dhe profesionalizëm gjatë trajtimit të këtyre ankesave, kështu që secila ankesë do trajtohet si e barabartë me të tjerat, sërish po them pa anim dhe në konfidencë të plot, në kuptimin se shpeshherë ankesat din të jenë edhe shumë të dijshme. Njerëzit shpeshherë hezitojnë se nuk e gjejnë një rrugë ku të drejtohen për dhënë ose për shprehur ankesën e tyre. Jo vetëm në zyrën në Mitrovicë, zyra në Prishtinë, gjithandej zyrat regionale vazhdojnë të mbeten të hapura për ankesat eventuale dhe në anën tjetër njoftoj gjithashtu që të na ndiqni edhe përmes webfaqes sonë, në cilën mund të gjejnë edhe qytetarët edhe eventualisht mediat e shoqëria civile materiale të bollshme që i orientojnë edhe për natyrën e ankesave që mund të drejtojnë, por në anën tjetër edhe për rastet që ne mund t'i kemi trajtuar dhe mund të shërbejnë si praktika të mira për gjetur zgjidhje për problemet që mund të kenë. Tashmë prej dje nëse nuk gaboj ne kemi lancuar edhe webfaqen e re në www.oik-rks.org. Gjithashtu faqen e Institucionit të Avokatit të Popullit në Facebook, edhe aty gjithashtu qytetarët mund të drejtojnë ankesat e tyre dhe natyrisht në info@ombudsperson.kosovo.org si një adresë në të cilën përmes emailit mund të drejtojnë ankesat. Po ashtu në webfaqe mund gjejnë edhe formularin e ankesave në cilin jepen dhënat preliminare të personave që ankohen, sepse ankesat që drejtohen të ne nuk mund të jenë anonime, ato duhen të drejtohen me emër dhe me mbiemër, por sërish po e përsëris, ato do të kenë konfidencialitetin e plot nëse kjo kërkohet nga Institucioni Avokatit Popullit. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Të nderuar, faleminderit shumë për bisedën dhe për punën e palotshme që po e bëni ju si institucion dhe po vazhdoni të jeni si institucioni më i besueshëm për popullin. Atëherë të nderuar shikues të radio dhe televizionit të Mitrovicës, ishte kjo e tëra rreth këtij emisioni, nga unë Elsa Jarollin, mirëmbëjtje.